Gjykata e Durrësit ka vendosur masën e sigurisë detyrim paraqitje për tre shtetasit të arrestuar në lidhje me aksidentin në punë me pasojë vdekjen e 51 vjeçarit Gencis Pao, I cili humbi jetën ndërsa po punonte në kantierin e ndërtimit të lagjes së re në spital. Rastet e aksidenteve në punë janë të shumta në Durrës. Ato me pasojë vdekjen dhe plagosje të rënda ndodhin kryesisht në sektorin e ndërtimit dhe lidhen me shkeljet e rregullave dhe sigurisë në kantiere. Megjithë numrin e lartë të aksidenteve, pak çështje procedohen penalisht dhe shpesh pushohen nga gjykata. Kështu, për vitin 2020, organi akuzës në Durrës ka trajtuar 24 çështje që lidhen me aksidentet në punë me 8 persona në hetim. Nga këto, për 11 prej tyre është dërguar kërkesë për pushim në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës dhe për një çështje është dërguar kërkesë për gjykim.